Mirëmbrëma, mirëmbrëma, guten Abend mitenante, mirëmbrëma gjithë shqiptarë, banë banë botës, ku të gjeni si çdo javë, edhe sonte nga shtëpia me madhe, me bukur, më gjigandja që ka njohur ndonjëherë shtëpia, apo diaspora shqiptare, nga show i parë, dhe i vetëm nga diaspora që quhet gjithmonë, show, fol, shqip! Sonde e kemi një emision interesant, nuk e kemi kolegun Marashin, në vend Marashin sonde kemi Filloretën këtu, që do jemi edhe për disa lojra të shkurtra me mysafirët tanë, që do jemi pastaj në transmitim në shtëpin e medias Radio Televizioni 21. Falenderit të gjithë shikuesve në mban botës që na shikoni, na dëni, na respektoni, na shkruani, edhe... Ej, për një kohë shumë të shkurtër, Facebooku jonë ka arritur, për një kohë shumë të shkurtër, shumë interesant, ka arritur mbi 17.000. E kemi patur Facebookun e parë me 80.000. Kë, original. Në gjithmonë, emisioni jonë funksionon me originalitet dhe jo me blerje dhe fejgeratje ku t'jun kësho. I pari u hakua, apo u mbyllë për shkaku i copyrightit, është hapur faqe e re e Facebookut, folship.se, dhe në një kohë rekord të bënë 17.000 kështu original, organik, nga gjithë bota, që komentojnë, shkruajnë, në njikin, në përcjelin. Dhe gjithë ata që kanë dëshirë të shikojnë Folship Show në pjesët më interesante në Facebook, mjafton ta në këtë cepin të kodel folship.se, Facebooku, TikToku, Instagrami, të në bëni follow, të në njikni. Falim derit shumë. Filo, vazhdojmë me sponsorët tanë, apo jo? Po. Ti falenderojmë sponsorët tanë, sepse pa sponsor, kajne shanse për show. Të gjitha rrugët të qojnë në Ozone Hair Clinic, kur flasim për mbjellje flokësh, kur flasim për transplant flokësh, kur flasim për sukses dhe për flokë të sigurta, të mira, të shpeshta, mos e ndroni këtë shtëpi të famshme, të mirë dhe të sukseshme në Kosovë, Ozone Hair Clinic, sepse realisht janë lider në këtë fush. Faleminderit shumë, ja ku keni kontaktin e Ozone-s. Papau! Vazhdojmë kur flasim për Swinto. Swinto, platforma që po ofron shërbime financiare pa asnjë komision. Au, e shikoni që qa do thot. Pra, do më thonë në shqiptarët kemi vuajtur shumë për dërguar para. Osa herë kom shku me gjetë njerëz në aeroport, a mi qënë qëto 500 euro, qëto 500 franga, o, për në përvendet tira, jo gebyre, jo dhe gebyre, ku dijen që anë to, për 100 franga me dërgua ne, pagushe gebyre 50 franga, kështu që nuk javlen. Tashmo, mjafton të shkarkoni aplikacionin Swinto, në telefonin tuaj, dërgoni para në Kosovë gratis, pa asnjë cent, edhe nga Kosova në Zvicën që ofse doni, mjafton të shkarkoni këtë aplikacion, dhe më e mira që Swinto jep mundësin të gjitha tyre që nuk disponohen dhe nuk kanë një giro logari bankare. Swinto e jep mundësin që ta kenë të gjithë. Pra, unë po adërgoj në ekran komplet emrin dhe QR kod të Swintos, ju bëja një foto, registroni, bëni pjesë të Swintos, edhe Swinto nuk njef orar, dit, vikend, javë, muaj, në gjdo ko, mundeni me dërgu para për një sekund gratis. Papau! Kalojmë në shpretën bahku shtëpia e rregullimit dhëmbëve, më e mira, më e sigurta për ta investuar buzëqeshjen. Filo, javlen. Javlen. Javlen me shkute Shëmsie Fetahu, pronarja e kësaj ordinance, me mjekët zviceran dhe të kualifikuar, me kirurg edhe mund të rregulloni buzëqeshjen tuaj, dhëmbët tuaj, më mirë, më të shëndetshëm se në vendet tjera. Faleminderit shumë cak që jemi të dytin sezon rallazi me Folship Show. Shpresojmë edhe të tretin dhe të katërtin. Ja ku e keni kontaktin, website, numër telefoni, Facebook, gjitha me rall, edhe shkoni tek cak në shpreten ba. Papap! Ore, tani, është në trend, tani ka prizrenja, pije qaj? Po, shumë. A, ashtu, e? është bo në trend në Shqipëri, s'para është në trend, në fakt, me të thonë drejten. Unë jam dikur atje në malësin tonë, kemi pi qaj malit, kena dalë mal, kena këputa ato qajrat e kemi tha, kemi punu, kemi është një qaj i zi tjetër. Mirë por është në trend në Kosovë, në Zvicër, gjithandej, tash e kam mësu dhëmë këtë pije, qaj ekstra ti 444, që do të thot 444 ose 424 antarët familjes, duhet me pi dhe me ble. Për ndryshe, është edhe supa, don sup, me një shije jashtëzakonisht e mirë, pa yndyrë, pijeni pa merak,
se është vërtet e mirë shëndetshme. Kemi thonë që e gjejmë këto dy produkte në Migros dhe në Spar dhe në të gjitha marketet e turqëve këtu në Zvicër apo në të gjitha marketet disponohen në Zvicër, edhe në Kosovë, produkte vendore që ja vlen ne shqiptar që jemi këtu, ti konsumojmë sepse janë të mira, të shëndetshme dhe me shije të veçantë. Faleminderit shumë Extra Ti 444 dhe Don Soup që jemi Fol Shqipshon. Pa pa! Shkojmë të Marigo për të qëndisur, ose Marigoja që ka qëndisur flamurin Kuqezi, nuk ka vdekur akoma, vazhdon të ekzistoj, qëndis edhe dizajne të tjera, të mira, të reja, me funny ship që thot Marashi, apo të me thonë në shpesherë, unë u adërgoj këtë website në ekran, ju futuni në ekran, klikojeni Marigo me dyo dhe i gjeni të gjitha dizajnet e nga kjo online shop. Por edhe ju që keni firma, logo tuaja, mund të porosisni dizajne të ndryshme, produkte të ndryshme me logon e firmës tuaj. Faleminderit shumë Marigo që jemi neve. Albora. Albora, portali numër 1 që i tregon gjitha rreth diasporës. Edhe shpeshherë rreth vendlindjes, Albora është e Zusammenarbeit mit Blickza. Faleminderit shumë Gjemeneve, je shoqëruesi Fol Shqipshot, partneri më i ngushtë i Fol Shqipshot është Albora. Ne flasim me audio, Albora flet me shkrime, edhe kështu që filen dank. Sonde e vazhdojmë të emision pak më ndryshe. Pak më ndryshe. Si po e nisim? Mbrëm kam qenë i ftuar në një organizim nga shoqata Nën Tereza në Zvicër. E pranova ftesën për ta moderuar këtë organizim të bim të një promovimi të librit monografik mes luftës dhe paqes. Isha pak në dilemë, vla, që kjo natyra ime pak e hedhur, pak showman edhe këshu, pak problem më përshtat në një lloj organizimi tillë, po ja dola me sukses. A disa urë të mirë kom nejtë, kom shku atë, kam nejt i qetë, kam nejt serios, kam thënë mirë mbrëma gjithë dhe, mirë se keni ardhur, pra nuk kam kësys, kam pas big up a gjonat. Mirë por, është shumë e mirë kur ka takime të tilla, takime të ndryshme, sepse njoftohesh me shumë njerëz dhe njef shumë njerëz dhe realisht shqiptarët kanë nevojë me pas takime të tilla më tepër, edhe janë shumë të mira për biznesin e njëri tjetrit, sepse gjithçka lidhet kur ka takime të tilla. Unë mbrëm takova një djalë rastisht, i cili mbrëm e kam taku tash, unë s'kam fajmë jamajt emrin sot mend. Një sekond. Reshat e di, po mbi emrin. Një sekond tash që t'jemi tamam siç duhet. Ja. Blakçori. Reshat Blakçori. Një djalë i cili vullnetar gjithë jetën e tij. Nga fillimi deri në fund. Vullnetar me emër të madhë. Pseudonimi i ti në Kosovë njifet Leka, por është Reshat Blakçori, i cili ka bërë punë vullnetare gjatë gjithë jetës, edhe gjatë pandemisë, edhe gjatë luftës, edhe në dhurimin e gjakut. Pra gjithmonë ky njeri ka qenë aktiv vullnetarisht në gjitha anët ku është kërkuar dhe ku e ka parë të arsyeshme. Edhe tani, thashu në vla, ti gjithmonë vullnetarisht, humanitet në gjitha anët. Si ke jetu ti vetë, kusht ka pagu, kusht ka mbajtë ju, si e ushqy? Se është pak problem, gjithmonë vullnetarisht edhe mos kesh të ardhura. Edhe tani kur më tha, nuk më dha përgjigje në fakt, kur e pyta kështu, por tha do ta jap përgjigjen në një vend tjetër, që vendi është i duhuri në Fol Shqipshow. Tha do të tregoj në Fol Shqipshow, se qysh kam jetuar, se qysh kam ardhur unë, por ka ardhur momenti, tha, pas gjithë kësaj kohe, me lëshu Kosovën, me ikë nga Kosova për një jetë më të mirë në një shtet tjetër. Më bëri përshtypje. Tani të bosh gjithmonë vullnetarizëm, humanizëm, edhe të vi momenti me lëshu vendin tënd për kushte që janë jo të mira, thash mos mik, nëse në Fol Shqipshow t'i bëjmë publike, ta marrim vesh më tepër se çfarë qysh tek. Heftojmë pa humbur kohë me Big Up, Reshat Blakçori! Reshat, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, përshëndetje juve që jeni këto në studio, gjithashtu edhe bosh qytetarisë kudo që janë. Reshat,
ti bim llokër shkurt edhe kadagadol. Gjithë jetën tënde ke bër punë vullnetare. Bashkarisht me juve dhe gjithë shqiptar kudo që na shikojnë. Nuk jam kom vetëm unë vullnetari, kemi qenë shumë vullnetar, por njëri ndër ata kam qenë edhe unë. Ti je që... specifikuar pak a shumë. Ti pra, siç më the, gjithë jetën tënde ke bërë punë vullnetare. Po, ashtu është. E tash i momenti ka ardhur me lëshu Kosovën? Realisht po, edhe më shumë e mërzitshme. Para se me dalë tek jo, më trego ku ke bërë punët vullnetare, lutem. Un jam prej komunës Podujevës, jam themelues iniciativës vullnetore Rinia Bashkan, ku në kodër të saj ka me qindra vullnetore, të moshat të ndryshme, do mund duke filluar prej moshës të mitër deri në moshën 70 vjeçore që kemi vullnetar, edhe bashkarisht me ta kemi bërë punë vullnetare. Puna vullnetare, siç e cek edhe ti më herët atë, edhe para luftës si i mitër, edhe gjatë luftës, edhe mas luftës, don qëllimi jam ka qenë çdo herë të bëjmë aktivitete të përbashkëta, të bëjmë punë vullnetore, të bëjmë ide të së bashku dhe të realizojmë qëllime të mira. Ashtu edhe ka ecë, por motivimi më i madh për mua ka qenë që ta themeloj iniciativën vullnetore Rinia Bashkan në 2013-ën, ku në pikërisht e kam pasur një rast në familjen time, edhe ato kemi filluar, domthonë prej atyt ka filluar motivimi më i madh i punës vullnetore, ku në atë kohën e kisha nonën në smur, edhe kish nevojë për një intervenim të shpejtë në që ka qenë gjendje shumë serioze, po fatmirësisht ajo sot jeton edhe e përqafoi për kësaj studie. Don për dhurimin e gjakut, o dashin dy doza gjak, edhe ato ka fillu e kështu motivimi shumë maj madhë që me bo punë vullnetarë dhe kemi themelu iniciativën vullnetarë Rinia Bashkan, është dasht me konë dy doza, jam konë unë, bile për kushkuam edhe në transfuzion e gjakut, tha unë jepe pe dyve, tha nuk ke mundësi, tha do të më konë dy vetë, athira një shëk, kënë në fakultetin juridik, erdhen bashk me disa studenta që ishën ato të praneshëm, edhe kemi shku në qendrën klinikë universitare të Kosovës që është transfuzion i gjakut katën e tretë që ka qenë tek emergjenca, tash është në objektri që ka dalë, edhe kur kemi shku ato tha po na vje keq, tash është penzioner Fadel Mamuti ka qenë menaxher i transfuzionit në atë ku, edhe tha tash po vje keq sa nuk kena mundësi për këtë, por se cilë le të shkon atë ku është, tha edhe na vimi prapë. Do në prej asoj dite kemi caktu me 8 mars 2013-ën, është ka qenë dite premte, edhe pe atyt ka fillu si iniciativë vullnetore Rinia Bashkan, ku bashkarisht me vullnetarët kemi vazhduhe, edhe iniciativë vullnetore Rinia Bashkan brenda asoj sot ka shumë antarë që bojnë aktivitete vullnetare. Pra, të këty gjithçka nisi prej të kësë mundja në nëstëndë? Bash, edhe pikërisht, unë gjithë dëherë aktivitetet e mija që i kam bo, e kam dediku në nësime, edhe unë aktivitetin kërë e kam bo, kam mendu gjithë dëherë për nonat. Ashtu kemi veprue, kemi bo panajirët artizanate që o kemi dediku nonat të nëna të promovojnë punën e tyne artizanale që i kam bo në përshpia, të kam ku me bo promovimin e tyne, kemi shku e gjithashtu edhe në spitalin në Tereza, në Tiranë, kemi dhurue lule, kemi dhurue karrocë për një pacientë, për pacientët e smurë, 5, 6, 7, 8 mars, që kemi dashë si kompenzim ja bo për të mirat e tyne që i kanë bo 99-ën që i kanë qelë dyrt shqiptarët e Shqipërisë, edhe në kanë prit me qindra qytetarë të Republikës Kosovës, kuën e matë vështirë që kemi pasë, kemi kaluë, na kemi doshë si mërë njojëm ja këthuja tyne, edhe kemi shkun qdo dhëmë në reporte, ja kemi dhuru ka një lule për të të marë si shaj respekti për atë kuë. Përveç kësaj, keni qenë edhe në pandemi i aktivizuar shumë? Po, prej ditës parë, kur ka fillu pandemia, ka qenë rasti i parë në fshatin Domnisë, komunë në Podujevës, nivel Kosovës për foli, shumë kone dhemë, shumë aja ko, une në 2018-ën jam martu, 2019-ën jam bo prend, edhe kisha djallin e vogël, gruja më thërke, ma qej ke vidan djallit të bo, babu, të mori infuzion, a une isha me ekipën vullnetare dhe kryqin e kujtdega në Podujevë, së bashku me policinë që kanë qenë në përcjellje në fshatin Laushë dhe Domnisë duke shpërndo pako për familjet e izoluar që kanë qenë karantinë kohën e pandemisë. Edhe jam spjegoj, me infuzion ishte kush? Djali jam, të ka qenë në spital me infuzion? Të morë infuzion, po, edhe ma qeke gruja, babu, të bo molti, që në ka qenë e letas për muë, e onë do mund, natë ku isha duke bërë punë vullnetare, si vullnetari kryqit kujtdega
në PDF për njerëz të izoluar që kanë qenë karantinë në fshatin Dumnis. Unë shfrytëzoj të përshëndes ekipën e gjithsesi stacionin policor PDF që kanë qenë çdo herë në mbështetje të aktivitetet tona në veçanti kohën e pandemisë që na kanë përcjell për me shfrytëzuar. Unë do të bëj një pyetje, pastaj që s'maqedon përgjigjen më rom, se si ke jetuar ti pra? E para, por përpara se të dalë te kjo pyetje, më përmend lutem. Punët vullnetare një nga është përmbledhura, jo të zgjatura. Po, çdo herë për neve kanë qenë prioritet thash më herët, njerëz me nevoja të veçanta edhe nonat tona. Kemë bërë për autizëm, për handicaps, për shkolla, për fëmijë me nevoja të veçanta. Mm-hmm. Për kurse, gjuve të huja, falas, për ciklizëm, për pranvera, do më për lulësimi pranverës, kemi mbi lule, për ambientin, kemi bo për panajirin, për minaturët e vitet 89-90, për mësimdhonsat e vitet 90, kemi doshmi ndërru me kanë një mërë njojë, ku në kemi pos mundësi me arrit qëllimin që kemi doshmi ndërru, pse në shtëpi shkollë që ka qenë, por vetëm për disa shkolla në komunën e PDV-s që kanë qenë atëherë, ju kemi ndonë nga një mënyrë se shaj respekti për punën e tyne që ka qenë shtëndërtimi i Kosovës, procesi edukativ arsimor shtëpi shkollë. Bukur. Për më fal që se cka edhe për bibliotekën e qytetit ku i kemi dhurue, domthonë prej donatorëve, çfarë po foli, kanë 20-30 botime që i kemi mbledh prej donatorë 1376 ekzemplarë që i kemi dediku në bibliotekën e qytetit, e gjithashtu edhe për qerdhën e qytetit e kemi qunë një mini teatr, e kemi qujtë atë. Do unë e kemi dërgu një mini teatr që ka qenë donacion e diasporës ku edhe jemi sot këtu në Zvicër, i falenderoj për zemërsisht. Kur dalme të diaspora, gjithsesi kemi bërë aktivitet edhe me rinin e diasporës, në veçantim me studenta shqiptarë slovenizët Kroacisë, e ku njëri ndër rastet që ka qenë më i ndihmshëm për mua, ka qenë në kam qenë i veshur si babadimër, kemi shkuar në raport me pediatrisë, studenta shqiptarë Kroacisë të Slovenisë i kanë të bue disa lodra edhe si lodra dhe gjëra ushqimore dhurata për fëmijët që janë të shtrirë në spitale, në veçanti e kemi zgjedh raportin e pediatrisë, ato kur kemi shkuar në katën e katërt, ka qenë një rast i prekur që ato është me hemodializë që janë fëmijë gjendje shëmtron, edhe në si në disa fëmijë u frigojshin se i veshën si babadimër, edhe një ato që ka qenë shumë preks për mua dhe se harroj kur atë moment, ka qenë një ndër momentet më të prekshme, një nën kur afrova unë këtë fëmijë i shtrim, edhe ka vikata. Oh, më nxalë e vlatë që është për që ta vullnetari koqa, fletë edhe koqa jep. E që kjo është e dhimbja ime që dhe thema herët që më dhimët vetja, pëse o doshtë me lëshu Kosovën e më smetu në Kosovë. Po është realitet. Tërshi, Rëshat, po më vjenë kërë se Rëshat i tërshi është me lotë në sy, kur... Ja filloj edhe Filoreta në këtë rast. Realisht janë duhet përmbajemi sepse Rëshat, tashi gjatë gjithë kësaj kohë që ti je marrë me humanizëm, me punë vullnetare, pra gjithmonë i angazhuar gjithandej. Si ke jetuar? Si e ke mbajtur veten, familjen, pra nga kanë ardhur të ardhurat tua dhe pse ke vendos me lëshu Kosovën pikërisht tashi? Po, realitet është familja ime çdo herë kujdes për shtëpinë, për gjonat, shpenzimet e familjes, por unë që kam pas një pagë prej familjes time, jetojmë në PDV, e kemi përballë tregut shtëpinë, edhe ato një pjesë pasurisë që është ato e kemi të lëshuar me qira. Atë qira prej 250 euro kur familja ime nuk e ka përdorur. Asnjëherë në jetën time, edhe çdo herë ne kemi shfrytzuar për nevoja për aktivitete vullnetare që edhe sot është el shumë me qira edhe e kom shfrytzuar, kom shpenzuar për veten time. Çka është një diçka e veçantë, si familje, çdo herë kemi dashur me bë punë të mira, tek domun në pronën e familjes sime kanë shfrytzuar edhe drejtëria e mërçanjes së shëndetësisë komunës PDV-s si depo për familjet me nevojë që i kanë lënë domun si depo e kanë shfrytzuar lokalin e familjes. Pa qera, një vullnetare,
Çka është një diçka shumë e rëndësishme që du me cek se kam bo publike asnjëherë, po dua ta bëj publike, sepse vullnetari ka qa fletë e ka qa thëtë, jemi këtu në Mërgat, diaspora ka qenë gjithëherë mbështetja kryesore, unë një rast se kam posë familjen time, e kishme qatë platë të domon parkingon me qera, edhe i kishme 160 euro pagesë rrymë për me pagu bërqë. Unë thira atë qatë pronorin që i ka atë, thash Hasan, thash, a mund është ta po mërë që i tham drejtu me biltashëm vjeke që i djallë ka dek, është e dhemshme, ka qenë i djallë shumë i mirë, edhe me pa tjepi mërën në fakturën me shku me pague. Hypa, shkova në komunë, kishme një aktivitet për biciklet, me bicikletën pranverë, që tash jemi pranverë, më dashke një letër me shku me mërë të drejtëria për kocët të i shkollëve, për ta këj që për mvjeket që për përmendi emrat, për dumja o përmendi emrat, me gjithë respektin të tyve, një një është policë zyrtar Fadil Babatinca që e falenderoj për zemre, për shëndes një ndër aktivistët më të mirë që ka bo punë të mira me komunitetin, e tjetëri ka qenë ishtë drejtër Fatmir Gashi, është qa ka kje zoj, tha ka orë për lypë mbështetje për pako, tha e nuk pëdim, tha njerë qysh me bozidhe, unë e ka marë ato i kom thonë, hajde zoj, me muhe, pare ti kam posë më shku me pagu fakturën e rrymës, e kom marë ato, jemi shku në Interrex, 15-4, e kom qita ato autobuse, jemi shku e kom marë veturën e bobit, a unë e mërësha fakturën më shku që nga kanë qkyq për rrymës, edhe jemi këthyje, jemi shku e me marë kjerën, komplet ato e pare që shi kom posë, për më shku me pagu fakturën e rrymës, i kom marë pako është që mërë në Interrex, që nështë ashtë reklamë për Interrexin, po si firm ka qenë në atë kohë që ofër që kemi shku dhe arbresha që ka qenë me në gjerë atë, ta shë edhe aja për në ndrejtëri mërqenje sociale, në ka asistu me ka dy vaj, litra vaj gratis, edhe ne kemi bo, kërë më këthy të shpjesh me konën tërë. Prende të mi, në kom thanë ku i le aparet, ne kemi kalu që atë natën tërë, nesër do shme shku me pagesën, edhe nuk më ka thonë pëse i ke hargju parët e se ke pagu rrimën. Familia, kje ka qenë bështetja motivimi maj madhë për muhe që në nuk jam dollë. Bravo qoftë. Bravo qoftë. Ta shi ke vendosë me lëshu përfundimisht Kosovën? Nuk kam posë zhidhje tjetër, jo që kam doshtë. Nuk është e letë. Hisë nuk është e letë. Po, është që bëbëj publike, po unë kam vendus, unë djali dhe gruje, kemi morë vizat e punës, edhe kemi vendus përfundimisht me shku me jetu në Finland. Në Finland? Po, që i falenderoj, edhe ambasadën finlandisë, edhe punë e në tërë Finlandën, e gjithësëse Mërgatën tonë që në kanë japë mbështetje. Si pas te i rëshat nuk ka perspektivë në vendet tona? Qërenë, unë kam bisedu me një mikë edhe më ka thonë rëshat nuk bënë me bo publike, këto se nëse ti e bo publike, atër kanë me lëshu krejtë. Unë i kam thonë një jam i fundis, unë nëse kësha lëshu Kosovën, e kësha lëshu në 2010-ën. Por, kur po bëjshë e prend, po ta shke më mendu ndryshe. Edhe unë kam mendu, kam thonë, gjyshë jeme ka kalu këtë svit, bobe me ka kalu këtë svit, edhe unë e përjetuva këtë svit. Po s'po mund është me kalu? Së me e përbalaj, me po djallin tem të kalu njëtë në Svitësën. Edhe arsia pëse unë kam vendus që djallin em, kur të bëmë ushën për punë, të ka vendin e vetë ato ku e ka menu. E jo si bobi vetë, kry shkullë, bë aktivitete, angazhovë, edhe në fundi pavlirë. Besaj shumë njerëz në ashtë akaun, lese ka ku e më mirë këmë punë vëlletarë. Po, duhet e cike, kemi bon një kurs për gjuhet huja, edhe një person ato, dhe i kelema dhe s'ki veç po koku më mirë me pun të kota. Ne bëjshëm për 160 në zonca, që kanë qenë falë 3 mujë ditë, o nishi, në gjuhën gjermone, edhe kur, qaj që i falë ka të fjolë, tha, 2 mesat e vetë, edhe një pi vetë, erdhe në aplikun ato, tha, a ka mundësimi pranua, thash, jo bre burë, thash, të kur s'ke posë mundësi 20, thash, pse pjanë zëvenin, dykuj që i ka mundësi. Do në prapa i kalim bështete për onëstime, edhe pse unë nësë njëherë nuk i kam gjyku, as i kom para gjyku njerëzit, se që kanë thonë. Rëndësishme është për mu që unë jam di mirë, si kur që të cikë edhe të promë, që u takumë për
promovimin e librit të shoqatë 32 vjetor i shoqatës në Tereza, që ka qenë ndjenje mirë, përgëzoj ty për prezentimin e ke bo në mënyrën më të mirë që i kelon për shtypje tamam punës vullnetare. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Faleminderit shumë Rashat. A ka më të marrë se ne në vërtet jetojmë vend tuaj, edhe kjo është një pyetje e fundit. A ka më të marrë malli për Kosovën? Malli, unë edhe që tash jam në Kosovë, edhe pse jam në Zvicër. Se ne jetojmë jashtë, por realisht mallin e kemi të madh. Unë thash edhe më herët, arsyeja pse kam lëshë Kosovën është që është një shpresë e madhe për çdo prind që fëmia i tij të kanë tarmë më të mirë. Molli më zgjeron në Kosovë jam, me Kosovën jam edhe për Kosovën jetoj. Kjo do të thotë se ti do ikesh dhe nuk do rikthesh më në Kosovë. Sa po shohun. Unë nuk kam dashur asnjëherë në jetën time më ikë prej Kosovës. Se kam ndrur kur. Kam post me qindra, qindra ftesa për më, po kur po bëjsh e prind, po më ndesh e ndryshe. E kjo është arsyeja. Nuk është e lehtë, është e dhëmshme, po gjithsesi unë falenderoj familjen teme që më ka dhënë mbështetje çdo herë, miqtë e vullnetarët kudo që janë, e disa njerëz në për institucionet tona, e një përqafim të ngrat, e një përshëndetje për zemrën ku jemi pesh. Folshë fshov ja çaj gruas time Donës, edhe Maltit, që ju thotë ju do babi shumë edhe bashkëshortë jot. Edhe çdo herë kam kon mbështetjen e juve. Rashat, edhe unë po të përshëndes, të uroj gjitha të mirat, dhe Zoti t'rujt me familjen tënde, me nusen, me djalin, edhe unë kam dëshirë me të përqafu para se me të largu, me big up me Eduard Trokitje, me respekt, t'a japë unë një përqafim e të duke t'uruar. Shten veç pak, a bën arsyeja pse unë jam në Zvicër, kisha pas që më të regu, hajde, ma thuj. Se është shumë e veçantë. Unë i ceka më herët aktivitetet që i kemi bo, aktivitetet vullnetare edhe organizimet. E kemi një bashkëdhëtor të unë i cili jetën këtu në Zvicër, është kampion botët të Fik Bajrami, e tasha e është ngarë për kantonin e Lucernit që është preje me mbryku deri në Hogdorf. Pra, do më thonë, ti në Zvicër ke ardhë përsëri për punë vullnetare? Për punë vullnetare, ka marrë... Po, ndimon të fikut në këtë aspekt me fitu votat? Po, jo, unë në ka marrë me ndimu të fikut, se të fikut të ndimu në shqiptarë që jetojnë në Zvicër. Unë ka marrë me akthy me të mirë të fikut, që ka bo të mira, edhe boksimin kër e ka bo në Kosovë, e ka bo që ja ka dedikue fiturën fëmijëve me autizëm, dhe i kemi prit, në atë ku e kemi prit në aeroport, kemi dalë edhe me gitarë e kanë dalë shkolla Mirela, edhe fëmijët me autizm që ka qenë kryetorit i shoqatës autizmin nivel Kosovës Cen Krasnici, dhe të gjithë prindet që e kemi prit e fikun për punën që ka bo, që ne ka dedikue fiturën, jo ka dedikua të në fëmive, e shumë aktivitete që kemi bo bashkarisht me të fikun me vite të rejo tash, kër e kam kuptu në që ka hi në garë, unë ka marrë vetë në Zvicër, ja kom bo surprise, unë s'kam pos pare, s'kam pare, s'kam mundësi, po anën morale kam të pastër të të fëqeshme, kam dosht me akthyje, e mi thonë prej kësoj dite, deri në ditën e mbylljes, çdo shqiptar kam e takue, kam e lutë, kam e informue, për më të mbështet ty në subjektin politik dhjemite që je, edhe me jetës për para, mi po çdo shqiptar, si kur që shkan arrit që kam taku shumë shqiptarë të në Zvicër, e falenderoj për shëndet gjithë, për zamërsisht për punën e tyne edhe ngrotësinë shpirtënore që e keshen. Kjo është arsye që unë kam marrë në Zvicër. Vjen mirë, falenderoj shumë Rashat, shumë respekt, inshallah keshen dhe gjithat mirat, shihemi për sëri, kur të shkosh në Finland, ra ato është, pastaj do të thrasim për sëri, dhe të pyesim për jetën atje. Kur e mendoj që kam shku, kur letë se kam, a mo qore, pa qore, se jo që kam doshtë. Faleminderit shumë për ftesën. Zoti t'rujt. Zoti t'rujt.